pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga Dr. Harold Sala. Qetësoje zemrën time, Zot. Ndaluni dhe pranoni që jam Perëndi. Psalmi 46, vargu i 10. Një mëngjes jo shumë kohë më parë, unë fillova ditën time si zakonisht, duke kaluar pa kohë me leximin e Biblës dhe duke biseduar me Zotin në lutje. Por në zemrën time nuk kisha paqe. Ishte një nga ato kohë kur ndihesh i shqetësuar dhe nën presion nga të gjitha punët që duhen bërë. Unë e di se çfarë thot Bibla që të bëjmë në situata të tilla. Tek Psalmi kapitulli 46, Perëndia thot: "Ndaluni dhe pranoni që jam Perëndi." Të ndalem, Zot, por un kam mesazhe për të përgatitur, takime për të planifikuar, krishtlindje për të përgatitur, nipër e mbesa që ka nevojë për mua, dhe po ashtu, bashkëshortja ime meriton pak kohë nga koha ime. Ja cili është problemi? Un harrova që Perëndia është i gatshëm të mikromenaxhojë të gjitha detajet e jetës sime, nëse un thjesht ja jap mundësinë atij. Dëgjoni, un e di që Zoti mbikëqyr ngjarjet e rëndësishme në histori, por ndonjëherë harroj që ai është i gatshëm të drejtojë edhe takimet më pak të rëndësishme në jetën time. Si dhe çdo ditë që unë jetoj. Ai na thot që të dim se ai është Zot, i plotfuqishmi, që mund të merret me çdo situatë që ne mund të përballemi. Më vonë unë gjeta një varg tjetër në Bibël, që gjithashtu flet për këtë situatë. Është tek Libri i Eksodit, kapitulli 14, vargu i 14, ku Perëndia thot: "Zoti do të luftojë për ju dhe ju do të rrini të qetë." Të rrim të qetë? Kjo është pikërisht e kundërta e mënyrës se si unë jam në kohët e mbushura plot puni jetën time. Është njësoj sikur ato fjalë të ishin në një gjutë huaj, kur gjithçka brenda meje kërkon që të punoj sa më shumë të mundet. Megjithatë, Perëndia thot: "Jeni të qetë, se unë do të luftoj për ju. Do t'ju ndihmoj me gjithçka që përballeni. Zot, dëgjoj lutjen time sot. Dua të jem plotësisht i varur ndaj teje për gjithçka dhe gjithë përgjegjësitë që kam mbi supe. Dhe dua të kem paqen në çastet më të ngarkuara me punë. Bëj ndalimin dhe qetësinë një realitet në jetën time. Qetësoje zemrën time sot." Amen. Sa po dëgjuat Dr. Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovis7.net.